Gjatë vitit të kaluar për të i shtetit edhe privati është nëzitu që të rrisë pagat, në raportin vjetor për vitin e kaluar Banka e Shqipëris analizon se biznesi ka rritur pagat me 13%. Kjo ka ardhur si pasoj mungesës së fuqis punëtore të kualifikuar. Vërëtimet e Bankës së Shqipëris tregojnë se e bizneset evidentojnë mungesën e fuqis punëtore si një pengesë serioze dhe me rëndësi në rritje për aktivitetin e tyre. Gjatë vitit 2023, mungesat në gjetjen e stafit të kualifikuar kanë prekur të gjithë sektorët e vrojtuar. Për pasoj, pagat në sektorin privat kanë ndjekur një prirje rritës se që prej viti 2021, kur norma vjetore ka pësuar një shtes me 6.6%, duke ka përcuer në 12.2% në vitin 2022 dhe 13% në 2023. Rritje e pagave është me bazë të gjerë, si në terma sektoriale ashtu edhe në terma të shkallës e kualifikimit të fuqis punëtore. Me gjitha të pagat në shteti janë rritur më shumë se ato në sektorin privat. Si pas të dënave të instat, paga mesatare mujore bruto gjatë tre mujori të fundit të vitit të kaluar, rezultoj 75.000 lek duke u rritur me 13.7% krasuar me një vit më parë. Ekonomia shqiptare ka kryuar 68.000 vendet të reja pune gjatë dy viteve të fundit, duke rritur punësimin me 6.8%. Kjo tendencë e rritës së pagave dhe punësimit vlerësojt si një nëzitje për rritjen ekonomike në vend, por gjithashtu mund të ndikojë edhe në një rritje të mëtejshme të inflacionit. Norma e papunësisë ka rezultuar 10.2% në fund të vitit të kaluar, duke prekur nivelin më të ulët të regjistruar gjatë 5 viteve të fundit. Turizmi në vend pritet të transformohet në një udhëheqës të punësimit. Në kuadrin makroekonomik 2025-2027, teksohet se shërbimet do të kenë kontributin kryesor në rritjen e kërkesës për punë në krahasim me sektorët e, e tjerë të ekonomisë, ndërsa vlerësimet janë që ullja e papunësis dhe të vjoj duke shkuar në 9.3% në vitin 2027.